më bërë një pyetje të drejtë për drejtë. Ta dhash përgjigjen drejtë për drejtë, por të bërë tani një pyetje drejtë për drejtë. Ti me dash e ka përcen dot oqeanin Sali? Ka marrë për përtej oqeanin të ati shti, absolutisht shtesa me shumë se kush do tjetër dhe çdo dy muaj. I kam bërë të qartë që në fillim në kryet rras, se unë i kam nërprejtë të gjitha lojët e udhtimeve zyrtare. Nuk kam pse të bëj unë udhtim zyrtar, sepse nuk kam. Nuk jam person që përfaqësoj më një forcë politike. Duke menduar se si ta japësh përgjigjen pa dhënë përgjigje, bëri një gabim. Thej që unë nuk dalë më jashtë shtetit. Për arsye pune. Po ti jo vetëm del jashtë shtetit, po ti merë për krahe Fatmir Mediun, shkon në Bundestag dhe nuk lë laf pa thëmë për Shqiprinë ti. Akuza jote, se unë pas kam paguar 20 milion dolarë për të takuar presidentin Amerikës, rëndon edhe presidentin Amerikës, jo mua. Ky ishte për të heqë qafe që atë hera më të apë jo. Njeri që i bënë fëmijës vetë atë, nuk meriton kur të jetë njeri.